Për çfarë mund të flasësh tjetër sot përveç se ndeshjes? A pa ndeshje njërë? A pa ndeshje? A? Jo, normal. Jo, po s'keni gjetë bileta apo s'ishi shumë të interesuar? Pse më ishin këto organizimet që u bënë normale, normale. Jo, po s'kam faj ka shkuar, shkoj bileta e ndeshjes sa një spi, sa një yrje të liçeni lajmë. Okej. Nuk kam faj. Nuk kam fajn. Shumë në zesë. Po ishte event i vitit. Ama ishte event i vitit. Unë nuk naqa shumë e shiova. E shiove të pëqeu? Pa tjetër, pa tjetër që porë. Ama së mund të mungoja unë në tila eventa. Ne shqiptarës, shqyshe e kishim të... Realist. Shqyshe o zoti matë që na erdi. Na i dha zoti, mo ishte... Ajo ishte dhurat nga zoti. Ama që kemi dhe ca shprejën e shqiptarët. Shpje e shqiptarit, për para se tjetë e shqiptarit, në fillim është e zotit dhe e mikut. Po, ta dini që gjithë. Apo jo, është e sa kjo? Shtëpia, apo jo, shtëpia e shqiptarit. Po, shtëpia e shqiptarit në fillim është e zotit dhe e mikut dhe ati që paguan 4.000 euro dhomën për një ndeshje. Apo jo? Zore bojën, po qa në qika? Po, 4.000 euro dhoma për një ndeshje se se më dukë shumë normale, apo jo? Po qa fike këti se mo zotit nuk lëshon kupon të ati morë, qa li këti? Po, jo, nuk ka lidhja, nuk ka lidhja. Po në këto raste... Po më pëlqeo shumë si situatë. Të pëlqeo? Po pa tjetë si po. Gjitha ato shprejet e shqiptarve, ne buke krip e zemër. Buke krip e... Andodhi, ja? Në dy dit, në dy dit që ne patëm mundësi, buka në Tiran ishte me shtrejtëse në Kolumbi. Po, buka në Tiran njerë ishte skandalose, ishte 8.000 lek buka. Dëgjo? Me ca pasur. Do me thënë, për herë të parë që ne kishim mundësi që të ju tregonim italianve që ne i kemi fshinj të paktën, mikpritjen ton, ne ditëm dhe të tregonim... Po ne të presim, po të presim dale. 1, 2, 3, 4! Opa, shpet e shpet. Shumë në zeshë më bërë. Po. Shumë bukur u bërë. Ne dim se si ti presim mishtro me onë. Kishkuar kafja, se bukur fare, kishkuar kafja, sa kilja e që... E qërshive? 30.000 lek. Ore, qërshit që apatëm, se unë gritën ajë shumë mirë kafja që njështë do pinë kafje tifosë. Për qërshit, kanë menduar se tifosë do anë qërshit për parë ndeshës? Po, ata vdesin. E qudishme, shumë e qudishme, zotë i manë. Vdesin për qërshit, edhe e dikush me bukra, gjithë angazhimin që morën gjithë, që mori gjithë bashkia, le themi. Ore, mua më dukë si vit i rinjere, ke parë sikur kula perdet. Lyën shpin, lanë perde, bënë do punët se të nga vinë. Ula Tirana, foje, o zoti mafë, ku kemi qënë, nuk shifje një cigare morë në tokë, more. Po, lere ato, u lyën pra vizat e bardha, po pse u dollën vijat vizave të bardha, pse u dollën i boja vizave të bardha? I kanë lyën me atë bojnë që bëjnë tifozë, gjithë si e pas bjorë, këshu. Okej, dakord, nice, shumë le zërësëm. Po, shumë mirë, deri këtu jemi shumë mirë. Unë se kuptova, pëse ato shmime strinda në për hotele, gjithë njerëzit lanë shpite të tyre booking. Për shumull. Edhe me shmime të më dhaja, 3.000 euro, 2.000 euro, 1.500 euro, 4.000 euro, 5.000 euro, si kanë si. Po që kanë italianët, kanë lëka ata, pëse më shumë marim? Po që kanë, do me thënë, qëfar ofronin ata aty? Te o dhoma, qëfar bënde? Ajo dhoma kishte... Qëfar kishte dhoma? 4.000 euro. Jo, shkova të një shoku im që e kishtë lënë realisht shpin me qira dhe thash, ore, qa i ofron ti për të shpin 4.000 euro? Mendova do kishte në një elefant brënda, dhe finin të uaj li elefant. Në një gjiraf që vidi aty e dretritarja, tip kopsi zoologik. Po jo, kishte vetë një lavatrice, një frigorifer, kishte dhe ca plaka, do më thënë, edhe... Të shkretët. Jo, kaj, që finin të shkretë. Bajmënd, ka qënë rasti një komëshiu që ne kemi pas në Vlorë Tonit, kur shko në Italiaj në vitin 91, e priti Giuseppe, ande, një... Pa, Giuseppe, asa Burimir ka qënë. Giuseppe, Burimir, e pa Tonin shumë rrugë, edhe i tha, ej, po hajt e të shpia ime, i hapi dyrët e shpis. Kushtë Giuseppe? Erdi tani Giuseppe! Po, erdi! Jo, me këtë ras, po, pa tjetër, dhe Toni liroj shpin. Asa, mi bravo, ja, po, ja, këthe unë derin. Nga 5.000 euro, ja uli 4.800 euro, do më zëmë. Pa tjetër, po, pa tjetër, asë bëtë që. Po, që ta tregoj mikpritje në bursa, sa popull në mikpritës jemi. Buke krip dhe zemër të bardhë. Po, pa tjetër që po. Okej, mos të bëjmë... Po, mos të bëjmë dhe ne, sigur jemi të ndeshmi të dheu. Po, tjetër shë mirët e botës ti dhe unë. Unë prandaj hapa si më abesë. Do pengojemi aty se do në hanë mësysh. Po, pa tjetër se unë prandaj hapa si më abesë, s'po bimë asë moralisë. Ne e lanë vetë shpi me qira. Po, ikëm. Unë i kam Vlorë, për shumë. Donald i iku se unë aty ndënja. Po.